Libri i psalmëve. Psaltiri. Psalmi 59. Psalmi Davidit. O Perëndi, na hodhe tej dhe na largove. U zemrove dhe të erdhi keq për ne. Tokën e bëre të dridhet dhe e çave. Rregulloi të çarat e saj sa u tund. Tregove për popullin tënd ashpërsi. Në dhe të pim verë që trullos. Shenjë dhe atyre që frikën ta kanë, që të ikin para shtizës, që të çlirohen të dashurit e tu. Shpëtom me të djathtën tënde dhe dëgjom. Perëndia foli në shenjtërinë e vet. Do të ngazëllohem, do të ndaj si kemin, e do të mas luginën e tendave. Imi është Galaadi dhe imi është Manasiu dhe Efraimi është mburoja e kokës ime. Juda është mbreti im. Moabi është pelgu i shpresës ime. Mbi dumen do të hedhë sandalen time. Fise të huaj më nënshtruan. Kush do të më sjellë në qytetin e fortë? Kush do të më çojë deri në idume? A nuk je ti, o Perëndi, që tej na hodhe? Dhe a nuk do të dalësh më, o Perëndi, me forcat tona? Jep na ndihmë në shtrëngesa, se e kotë është ndihma e njeriut. Se më Perëndin do të bëjmë fuqi, dhe ai do t'i zhduk ata që na shtrëngojnë. Psalmi 60. Psalmi Davidit. O Perëndi, dëgjoje lutjen time. Vëri vesh faljes sime. Nga skajet e tokës ty të thira,
me zemër të lëshuar, me lartësove mbi shkambë, me drejtove se u bëre shpresa ime, kull e fort për para armikut, do të rri në tendën tënde përgjithmonë, do të mbulohem në mbulesën e krahëve të tu. Se ti, o Perëndi, i dëgjove uratat e mia, më dhe trashëgimin e atyre që kanë frikë emrin tënd. Do të shtosh ditë mbi ditët e mbretit, vitet e ti u zgjatëshin brez pas brezi. Qëndroft mbi fron gjithë jetën para Perëndis, për dëllimin dhe të vërtetën e ti, kush do t'i kërkoj. Kështu do t'i psal emrit tënd në jetë të jetëve, dhe do të jap çdo ditë uratat e mia. Lavdi Atit, Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herë e në jetë të jetëve. Amin. Aleluja, aleluja, aleluja. Lavdi ty, o Perëndi. Aleluja, aleluja, aleluja. Lavdi ty, o Perëndi. Aleluja, aleluja, aleluja. Lavdi ty, o Perëndi. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, o Zot. Lavdi Atit, Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herë e në jetë të jetëve. Amin. Ndoqët psalmin 59 dhe psalmin 60 nga libri i psalmeve.